Ne 12 redaktorët e RTK-s, në asnjë mënyrë nuk do të lejojmë që të luhet me dignitetin ton as moral e as profesional dhe nuk do të pranojmë që të instrumentalizohemi nga asnjë individ që dëshiron të shpije përpara agendat e tyre personale apo edhe politike. Në këtë kontekst ne kemi prova të dokumentuara që dëshmojnë se këta individ kanë ndërhyrë arbitrarisht duke hequr lajme e kronika nga edicionet e lajmeve, madje kanë shkuar edhe më tutje, kanë ndërprerë në gjysmë edicionet e lajmeve.